Luan Kadriu, 21 vjeçar nga fshati Slupçani i Likovës, është dënuar me dënim me kusht prej 2 vjet për shkak se e ka hequr flamurin e Maqedonisë nga shtiza në qendrën e qytetit dhe ka vendosur atë të Shqipërisë. Në gjykatën themelore të Kumanovës është gjykuar për 2 vepra penale: sulm të personit zyrtar gjatë kryerjes së punës nga sigurimi publik dhe nxitje etnike, urrejtje fetare dhe racore, përçarje dhe intolerancë. Këshilli penal për të 2 veprat penale i ka shqiptuar dënim të vetëm prej 2 viteve, pas dënimit me urdhër të prerë në periudhën prej 4 viteve të mos bëj asnjë vepër tjetër penale. Kadriu para gjykatës i ka pranuar të 2 veprat penale për të cilat është i akuzuar. Gjykimi i LS akoma nuk ka mbaruar, por ai nuk e ka pranuar veprën dhe ka thënë se rastësisht ka ndodhur në vend ngjarje. Incidentin e kanë dënuar të gjithë maqedonasit dhe shqiptarët, të cilët kanë kërkuar që ata të cilët e kanë kryer veprën të dënohen që të mos përsëritet praktika dikush të mundohet të prishë marrëdhënien ndër etnike në qytet.